Ira Pikës, Luis Eli arriti të gjente fituesin e Big Brother VIP Albania 3. Ja momenti viral kur ai ka treguar këtë gjë dhe ka treguar, edhe pse ka pasditur që në fillim ai tregon gjithashtu se Egla ka qenë personazhi ajo të cilin ai ka menduar se do të jetë fituese e këtij edicioni. Prandaj edhe një herë tjetër mund të themi që Luizi tashmë është personazhi i cili e ka gjetur edhe këtë herë fituesin e këtij edicioni. Pa diskutim që Egla ka bërë një lojë të bukur e cila është pëlqyer dhe kritikuar shumë nga fansat edhe shumë personazhe të tjerë të njohur të ekranit të showbizit shqiptar.